Qofse doni ta ndihmoni Gafin, atëherë hajdeni në Item Shop dhe shkoni poshtë në Support the Creator dhe shënoni kodin GAFI04 siç pe shihni. Faleminderit. Jo, përshëndetje gjithve. Unë jam Gafi. Unë jam Yusufi. Edhe sot jeni në me një video të rrodhës, cilën është Fortnite Creative Mode, një Death Run, e cila quhet 120 rrugë për vdekje. Në këtë Death Run, kena me zgjedhë dhe më thënë njërën për këtyre mapove, po para se me janë njës lojës, kisha do shqep, unë me Yusufi një urut gjithë dhe muaj një shqeti Ramazanit, cilën shumica për juve jeni duke agjeruar ndo ju letëson. Me agjeru shumë ma ledi qalë nuk e njini. Po ashtu Yusuf, sa like-a duen mi bo këta për këtë video? 2500 like-a këboni këtë video dhe përdoni kodin GAFI04 në Item Shop. Edhe tash pëzgjedh në Yusuf njo, hajde, cilën pëzgjedh? Pëzgjedh në Shadow Bomb, Time Trial, Volcano Hop, Gravity Zone, Tricky Tile, Insane Crash Tiles. Shko që e Tricky Tile? Nuk e di, pëzgjedhim. Hajde, mas Yusuf i tha shka është, pëzgjedhim që to. Dhe më thonë se cila... Se cili level që him këtu i ka 20 levela. Po, o, oh, me trika ko ka, pëshe? Pa. Me trika ko ka, pëse për bashkë to, Yusuf? Dhe. Pëse për bashkë to? Bashkë to me trika. O. Oh. Që e adhe kjo njej. Shtë për duka. O! Po s'deka. O, pëse s'po deki? Respawn për duka mja, po. A, mër Yusuf, ku nashtine. Vend pa lidhje në ashtina, përshe? Ta boj në rrugë. Zdi pse e ngojo në Yusufit, gjatë më këmë thonë s'ku me ngu. Edhe prap e ngoj e ku, ka stravejci njëherë. Tash? O, Krisia? Ani për duka me njerë me këtësyqa tje. What? Nalju, ik Yusuf. Ai? Qëtu duhet me këtësy? Ta një pia ty të me këtësyqa ty, me siguri. Really? Po. Ja. Së vona? Po ku, pas këm me hek qëtu. Po, mërë, adi shka pojnë? Mëso e, aty qemar ku ku ka mja po e. Edhe e dita. O, ka dollo Yusuf. Bra. Ku ku. O, njejt edhe aty ku ka Yusuf, dush më gur. Po, mëse prek i që betë me ok, shkoj shane i majnë. O, o, 20 levela këtu. Po bombe? Qa une e bona, ha, me impulsa. Dad. What? Këtë... Kesh për pak e. Tash, leveli 6. Yes. What the fuck? Oh. Ah. Please! Ja, ku po fillojnë prishet e nervave të Gafit. Yusuf, nuk bon mu nervozu, se me Ramazan kur jesë bon mu nervozu. Okej, okay, jena qilë për qefi e kryna një death run cilën. Ka me na po nervoz, po na s'kena mu po nervoz. Mu jena po nervoz. Qashtu. Please! Oh! O doj, s'po bon dhe? Dhe ka pa qashtu. Nuk po bon. Po bon, prej mu s'ku prish nervat. Nuk po bon, nuk po bon vë të mu. Ku ku s'kena ko me njerë të aty me shku. Ah, no. Ku jem rë? Kine shkoha ty, Yusuf? Ku jem rë? Tash u kryk. Level 7, ta e dita edhe këtu. Këtë me trika ku ka, o Yusuf. Zban, aske. Manoli shpejtësin, na jo nëse me manoli shpejtësin Manoli. O Yusuf, o ka stravec. O mu leftu. O, njënën. Piu. Këtë Yusuf po thejen. O, edhe këtu kanë mu thy. Edhe këtu kanë mu thy. O, edhe këtu po thejen. O, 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 pështu, o, pështu, o, o, hajde, hajde, o, pësë. A, Yusuf, që me hile se më konë, u më do të në mera moti, se më rajtë kështë të cia shumë. No, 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 please, please. Se s'po bon këta reset, more. Odoj, a ke po të TikTok kur dush me dhëm dishka, a i thot jo, please, please! Palidhje, palidhje!
Fuck. Haide, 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 gafi, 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 gafi. Na. Ce capă? Sau gzova, Iusuf, ca să răveți în speții. Haide, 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 haide. O, budol cu ea? Scobițică sau budol? O, bicicl, o scobițică. A, ce stai și cai de oba? Pașa, zotin eu! Ce zbonček eu, Iusuf? Mi zotă dăr. Ce, Iusuf, s-a bonček eu? Une dime tacle. Haide. Zdă. Gârci. Eu, spune, n-a zis că n-am avut nervos. Nu că eu am nervos și unii am țil. Ucnaucea sau ucnaucea. Ucnaucea sau ucnaucea. Haide, haide, cale, cale. Op. Mersi. Ați văzut și bun nervosă cur ne în video te ca nu mă pare avansant. A da bravo Ana. Bravo. Bravo. Una specia. Ia, ia, ti ai fi prexând. Poșo zodi una specia. Sunt pe crucea tu, what is that? What is that? Gârci. Oh! Level left. Left, oh, left! Gabim. O, doi, vala! Ja, shuj, mă, măket, please, please, se mă sunt bun nervos. Așa, loin, doi, da. Morek, mă dură. Pare gărci, jepi. Ku hypish, nalt, aty, pi aty, të kcesh aty, edhe qe? Po, qe, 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 ce ashtu atër atje shkosh direkt. What? What? Përbali jo, mërë kjo, këta e në budolla. For the throne, Jusufit. O, oh, beton atë. Ej, 20 the throne atjera ken. Ky që të nazgjeli. Që është 20 the throne? Su kena kos, po kena për me shku. Qëfar 20 the throne, be? Gjasht asi moda kena ty ti nga zgjede gjitha. Po mujna me doll. Mujna me doll. O doj bë nuk po hin që atë. Hin Jusuf, une që shkom hi edhe ti hish. Qe, pëse s'po bon kjo? Po tre! Po ti. Shumë e lirë dve. Oh! Asta se crede că e fillim ca ciu. Nervozona, nervozona. Fuck, eu mă spun nervozona, cu știa ceva nervozona. Ba, de jos se bole. Opa! Opa! Plit, plit, o, zotiam, bă! Nice! Oh, ei! Yes! U dojnë në qëtë meta, u dërdova. Oh! Oh! Shkotu më dobe, level 13. E tani ku me shku pik nejdo në djato, oj, super, ku në ki prupe, oh, të fatë e tani, oj, super. Po doj me va... A po më tregojsh? Në sa më një qëshme po, se kur s'po dir. Dhe kur s'po me dir. Oh, ku ku që në më lëpë shku?
shukon ai budolla që e ka boqë të dethran. Në zënë rëzë? Jo, vë zënë rëzë. Po të përti një zënë rëzë. Jo, vë s'po mje pa fatu, në s'kom kome shku dhe atje. A dhe bak të për e gjithë nga një tjetër. Ja. Hala pak si, ajo uve. O, zot jam! Sto bona s'me kësy, a përshet jem për duhet pa tjetër me hec, tani me kësy. Qërni? Qërni, ta? Ha? Manikyr për dikë. O doj, a di që aja flip që që u ka të si. Co tu bo, ej, s'po bon? Bon, bon. Që që ka bua të me? Bun bun bun. O, ku jes? O, pa shalojnë e kryba. Tash? O, a e di që kështë kur të kata në vita? What? Hajde? Bra. Ha? Ah, e kryta pasha zotin. Yes? Yes! Yes! O, zot jam! Aaaaaaah! Në fund! A t'vi ujtë? Në fund! Tash, hadë e hinë tash tu, aper! Hadë e hinë tash tu! A t'i bësa i zhjesht me i? Sa? A e din sa shumë të duha. Parti ti me të parën, ta është ti 10 herë dhe s'muj. Ha? Mosë nërvëzë se Ramazan. Please, o, zëtë jam! Pse edhe kjo për kërset? Njona duhet me kërësit veç. A shu hotër. Lirisht jam provone edhe ju këtë dhe thronër. E kene atë nalë kutër. Oh! Prisht njërva dy orë. Unë level... Gjosh të ma shtët. Level në mërë. Qo level 0 këta jesh. Sa? Për të shef. Qo ati? Oh! Mërë nuk po... Eja, di sa miri krysha për para qëto. Ata është nuk po di mi krymo qëto. Nuk dish me krysh të kurs për ish për taj. Vetëm si e zgo Valoron kësë sëna. Dush me lukë për taj për mundësës. Kastravec. Kastravec. Me spec. Doj ki. Qa ki? Uaaaaa. O, zbona shtu, Jusuf. Opo, oplit. Tash, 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 kce? Muna shpecija. Fa nubic. Muna shpecija. Qe s'pon bon reset këta? Zbon. S'pon muj pan dë gjusë me ljudi jem, ba t'java. Jo mësum zonin me një. Se kështë të një bëzë. Ja! Ja! Oh! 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 Iso isi! Qy qy?
veqe shtu ma miru ku ndodh pak ma sigur tu ku ndodh pak ma skej, pak ma qoshe, pak ma mirë, pak ma rrimi. Papa në qyshe, papa në qyshe. No be, o be, Jusuf, qysh me kry qëto? Unë e sudi shmek. Kjo ma impulsi, e, ma zise me impulsa që i kem. What? Bra. Oh, e kry baba që zonin. Oh, e vëllë të jetën mojnë. No way, no, no way, no, no, s'ko, s'ko, rrug dolje. O, kuku mre, mërëm ka kësi për levelit, level 9. Level sa e? Level 9. Unë e të jetëm lëgjë, së fa dhe dy levela që më kanë me, o, s'ke të e vetë. Masa ne, a kena, a kena me lëgjë, sa ata dëthron ata? Ata dëthron atë tjera në video tjera. Ja. Oh! Oh! Pak. Oh! Nga këtë pasha! Sup shumë nuk bjerë. Ti për më konë proto shumë po si kafi. Ti sup i krysh ata dhe virat ma ize. Shumë zoro, a? Qikë shumë e zoro dhe të mëllaj tha. Gërç. S'ka shanca, shanca teorike s'ka duhet. Veç pa hiri që se e kry. Veç pa hiri. Se kështu me dit me kry. Qe, qe. Qe, pak ma të majt i kisha në shumë. Bako orja. Pak ma të majt ju suve kisha kry, pasha zotin. Qe, ha. Mos. Mos. Qyre se e zosht me. Qyre se e zosht me. Se për ju suve që tona tha me bo. Tona da dhe throna tjera ju në kontë bre. Nu, bre! Ti tha gjellë që të gjellë, bune? Oh, bre! Oh! Oh! Oh, non të thamë bune, bre! Noob! Noob! Pse bre s'po ngojsh, bre? Pse bre nuk po ngojsh? Ik për ma mirë unë e duj Valorant sa ta Fortnite. Oh, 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 oh! Ka lujt që kjo pasha sotin. Su më dhe traktori. Jum. Oh! Kuku! Pse është kështu jeta ime je. I'm so good for you and you are my baby. Që bëhëvera. Edhe ti e nubi. Da dhe dy levela be veç, veç edhe dy levela më kanë met. Se lipa me gjellë që të zemra. Këtë bre, këtë bre. O, që kanë dodi? Bile dy që si altia. Ja, prap s'ku me mujt. Prap s'ku me mujt. Prap s'ku me mujt. Oh, oh, e ti që me kry. E ti. You're dead. Allahu akbar. Please, please, o, zot! Moruk që... O, mërë të përë më se këtë jela vete. Gërditim. Me Fortnite me krej. Oh!
Adhe kësa, mëra doj. S'po ngon, nuk po ngon. A di qësh duhet? Shko ma Anina dhe me njerë, shko aty edhe kësa. Se më në nxera pi keksin une. Në fund atje ku me nxera pi keksin nuk me ngon, se me këto s'po ngon im sof. O doj, a di më sa easy ku kam? Sa easy? Shumë easy. Qysh easy? Haj, qysh? Haj. Qysh të të shtirë? E kryva shash suf. Oh! Kuku, para më tash, mos me mujt. Para më tash. Ato Allah, bismillah, hadi o zot. Hajde. Oh, gabova be. O gabova pasha zotin. Valla doj bu dolje. Po qëre është kështu jeta ime je. Djema, qa që ke kjo videoja për me qëtë Death Run? Do me thonë na i kena edhe, do me thonë edhe gjo edhe 5 moda tjera për qëtë Death Run. Qo se keni që me vazhdu edhe do me thonë edhe moda tjera, do me thonë video tjera. Boni 2500 like-a edhe shimë një video në rrë dhe shumë shpejt, ty do nga fi edhe shumë fi shumë. Karoni mirë, qa qa.